Mirëmbrëma nderuar televizionistë dhe mirë se keni ardhur në Dritare në Vision Plus. Dritare sot ka shkuar në Prishtinë për të kuptuar më shumë çfarë po ndodh në Kosovë, duke u marrë me hallet lokale, me hallet dhe problemet e përditshme të Shqipërisë. Kosova ka qenë jo plotësisht në vëmendjen tonë, por çfarë po ndodh në fakt, sepse çfarë ndodh në Kosovë reflektohet ndryshe në Shqipëri. Dhe për të kuptuar jo vetëm për Kosovën, por edhe për të kuptuar a ka nisur ballafaqimi ynë me vetveten, siç thot profesora Xhep Qosja, ne jemi në studion e tij sot në Prishtinë. Mirë se u gjej, zotë Qosja. Mirë se keni ardhur. Është luks në fakt të kesh mundësi të drejtohesh njerëzve si ju kur shqiptarët kanë të ballafaqin me vetveten, edhe kur zgjidhjen e problemeve e shohin nga mhalla e tyre, siç shprehni ju, po ju perifrazoj juve. Në fakt, në momente të tilla, kemi nevojë të dëgjojmë më shumë çfarë po na ndodh. Prandaj faleminderit. Ju lutem. Çfarë po ndodh në Kosovë? Sepse në Shqipëri është treguar, po jo komentuar, duket si sikur s'ka të bëjë me ne. Po ndodh. Po ndodh. Do të dëshironim të ndodh të shumë çka. Shumë çka të ndodhin shumë të mira. Shumë të pritura, të dëshiruara. Po janë reduktuar shumë. Po ndodh një krizë e gjatë politike dhe institucionale. Krizë që zgjat prej se u krijuar koalicioni i quajtur PDK-LDK. Dhe kjo krizë politike dhe institucionale e shënon jetën e përgjithshme në Kosovë sot dhe i përcakton të gjitha kohët të zhvillimet e tjera. Pra, kjo krizë, shumë rënduese, shumë dëmtuese, për të sotmen dhe unë them për të ardhmen e Kosovës. Është koalicioni, do më thënë, që e krijoi dhe jo personat të veçantë, koalicioni Thaçi, Mustafa, ishin, sepse dhe në Shqipëri ndodhi një koalicion, e i mes Metës dhe Ramës. Po, koalicioni, me ata njerë që janë në krye të këti koalicioni, është thënë, të tjere kanë thënë para me je, kanë thënë njerës të menqur të Evropës që ka shumë përvoj politike e shtetërore, se kaosi filan, behet, ndodh, nga bashkimi i atyre që duhet të jenë të ndara, ose nga ndarja atyre që duhet të jenë të bashkuara. E të ne, kaosi filoj atyre kur u bashkuan ato që do duhet objektivisht të ishin të ndara. E ky ishte bashkim i atyre që kanë bërë luftën për pavarësinë e Kosovës dhe i atyre që ishin kundër kësaj lufte. Ju keni qenë kundër këtij koalicioni, profesor, pa. Qysh herët. Pa. Tani duket se shumë njerëz mendojnë si ju. Ju kënaq kjo? Ju sill kënaqësi? Po jo. Jo. Është mirë se është rritur numri i njerëzve që e kuptojnë këtë. Që kuptojnë çka po ndodh dhe pse po ndodh kjo që po ndodh. Gjatë ne jemi sjellë, kemi jetuar, duke zbatuar, si të them, atë mendimin e njohur, atë paragrafin e njohur biblik, ka gojën e sflet, ka sytë e sheh, ka veshtë e s'dëgjon, gjatë sillemi ne kështu, e s'do duhej. Tani njerëzit po shohin, numri madh i njerëzve si kur janë zgjuar dhe i shohin edhe të këqijat. Ne kemi pasur prirjen, dëshirën, të këqijat të mbulojnë me qëllima, me të pisona, si të them, dhe të shohim vetëm të mirat. Dhe kjo në është hakmarë, dhe kjo po në hakmerët. Ta shti po shohin njerëzit se nga po në vinë shumë të këqia, shumë të padishërura, shumë të rënda dhe shumë prishësi në jetën tonë politike e shoqërore. Prishësi në jetën prishësi, politike? Po, fatkesisht prishësi. Dje keq të përdor këtë fjalë, por nështë do duhet ishte fjale e fundit e kësaj bisede me ju, por ja, e soli puna të them në fillim, në jetën shqiptare, sot në përgjësi, edhe këtu edhe në Shqipëri, ka një përshtrirje të prishësis që e ka prodhuar klasa politike, e ka prodhuar, e mban, e vazhdon, se jeton me te, i shërben, është bërë mjeti saj, për përfitimet e saj. Duhet ndalojmë në një moment i cili u pasqyrua fort në Tiranë, por ishte zgjedhja e presidentit të Kosovës, zotit Hashim Thaçi. Një zgjedhje në kushte të rënda,
një zgjedhje në kushte vërtet e rënda, por ndërkohë duket sikur mbaroi, gjithçka është në rregull. Ai është president i Kosovës, askush nuk ka vazhduar të protestoj më pas, pra gjërat ndodhin dhe jeta vazhdon. Po, ajo zgjedhje fatkesisht ndodhi në kushte në të cilat s'do duhej të ndodhte. Ajo zgjedhje ndodhi në gjendje të jashtëzakonshme që shpalli kuvendi i Kosovës, pra mbledhje e jashtëzakonshme e kuvendit të Kosovës. Në botën demokratike zakonishte, jemi mësuar, kemi parë, kemi lexuar, kemi dëgjuar, zgjedhjet e kryetarëve dhe figurave të tjera politike shtetërore nuk bëhen në mbledhje të jashtëzakonshme të kuvendit. Po se ishte mbledhje e jashtëzakonshme e kuvendit, kishte edhe një shtetë rrethim të kuvendit. Ne pam një numër të policisë speciale, një numër më të madhë, se sa që ishte numëri policisë në mars të vitit 1989, kur ju mora autonomia Kosovës, autonomia e njohur në vitin 1974. Pra, në të ashtu quajturën demokraci, sot, ne përjetojmë një shtetë rrëthim të kuvendit më të rëndë, me më shumë policë se në vitin 1989. Pos kësaj, natë mledhje të jashtë zakonshme të kuvendit, u morën edhe disa masa, u bënë disa veprime, që nuk do duaj të bëhen, nuk mund të bëhen, në mledhjet në të cilat zhidhë dhe në figurat politike e shtetërore, u përjashtu 11 deputet të opozitës, dhe disa prej tyre u përjashtu duke u hequr zvarë, duke grushtuar, duke u kapur me dhunë, ju lutëm, ku ndodhën e botë që deputetet të nxirën zvarë prej kuvendit, ku, qëfar vendi demokratikë në botë mund ndodhë kjo? Qëlluan me vetë deputetet në atë kuvend, qëlluan me gjithë shka, hollën gaz, qëlluan, po kam një atë... Këtë vezët me erdhën nga Tirana, po, hudhën e vezë, dhe gaz lëtsilës, nështë anë të mledhe jo vezë, vetëm gaz lëtsilës. Dakord. Munë mos të jemi dakord me atë gaz lëtsilës, si të themë. Por ka mënyrat e tjera të zhidhët kjo punë, mos të vijë deri aty fare, dhe mos të hiqen zvarë deputetet, mos të gjirën prej kuvendit. I nxore deputetet ashtu prej kuvendit, ti hoqe zvarë, i anullove, i priashtove, i shvlefsove, i fyve, zgjedhësit e tyre, kjo është një numër i madhi qytetarëve të Kosovës. Si unë vjetë atë ditë, duke si, parë pamjet në ekran? Shumë dëshpërushëm. Ashtë e mundshme që ne e pritëm edhe këtë të ndodhë në kuvendin e Kosovës. Një, po zgjitha këtyre, ne pamë, se si, kryetari i njërës partijit koalicionit, pas votimit të parë, të dytë, pas votimit të dytë, sidomos të dytë, shkoi edhe ju foli deputetëve që kishin votuar kundër, që dije se kanë votuar kundër, se në votimin e parë 30 deputet, 31 deputet nuk votuan për zgjedhjen e kryetarit. Mandej në fund votuan pothuaj të gjithë. Pas si u tha 10 deputetëve të listës sërbe. Çka përjetuan ata deputet që ndruan mendimin dhe deputetet që zvotuan, tani votuan. Si është e mundshme? Çka ndodhi? Çfarë shantazhesh ju bën atyne? Çfarë kërcënimesh ju bën atyne? Çfarë premtimesh ju dhan atyre? Dhe qytetarët po shtrojnë pyetjen, peshtroj edhe unë. Çfarë deputetesh janë ata? Çi duhen ata Kosovës? Deputetet që ndrojnë aq lehtë mendimin? Mos do të ndronin ata mendimin edhe për çështjet e tjera? Edhe për çështje që kanë të bëjnë me fatin e Kosovës? A është e mundshme që edhe deputet të tillë ka zgjedhur ky popull? Po e lexojnë, po e bëjnë këto pyetje, po i shkruajnë në portale edhe në gazeta qytetarë të Kosovës. Do të them se atë pyetje edhe unë e bëj. A mund të kemi edhe deputet të tillë që aq lehtë lehtë e ndrojnë menimin. Dhe në kushtet të këtila, pra, në kushtet të këtila u zgjodh kryetari. Nuk është mirë për kryetarin.
nuk është mirë për kuvendin, nuk është mirë për Kosovën, nuk është mirë për qytetarët e Kosovës, kjo kështu. Po për kë është mirë atëre? Po për ne jo. Mund të jetë mirë për Serbin. Për Serbin mund të jetë mirë. Pse? Po mund të jetë mirë, se tashti po thonë, deputetet sërb votojnë kundër, por si kur deputetet sërb të donin të mos votohej kë kryetar që fitoj zgjedhjet, që u bë kryetar, nuk do të vishin. E mos ardhja ti, do të bente që mos të zgjedhjet kryetari, s'do kishte kvorum. Po ata me gjitha të erdhën dhe e bente të mund shme atë zgjedhje. Do me thonë, kjo pun të ashti që ka ndodhi në Kosovë, gjitha që ndodhi, pa dishim e egzon Serbin. Unë do të përmend këtu një fjali që më dëshpëroi shumë. E dëgjova Dačićin, ministrin e jashtme të Serbisë, kur tha, e dëgjova dyherë, pozitat e Serbisë në Kosovë janë forcuar shumë. Dhe tash unë shtroj pyetjen, si, pse, kush i forcoi pozitat e Serbisë në Kosovë sot? Që do të thotë në marrëveshjen e ardhshme me Serbisë, në takimet e ardhshme me Serbinë, palët përfaqësuese të Kosovës mund të vënë me detyrime? Po, tashti nuk e di. Të gjitha varen prej qëndrimit të bashkimit evropian. Ato biseda, themune. Nuk e di a janë duke quajtur bisedime apo biseda. Bisedime duhet të jenë mes Kosovës dhe Serbisë, në mos të madhe, varen prej bashkimit evropian. Më në fund, bashkimi evropian edhe i ka caktuar figurat, në një mënyrë i ka caktuar figurat që po marrin pjesë në të bisedime, ka caktuar ata të Serbisë, me një jetëshkrim politik të për problematik, të papranushëm, Vučići dhe Nikolići, ujarët e Šešelit, shërbëtorët politik dhe partijak të Šešelit, të cilët gjaj janë veshur tashti me kostume evropiane, po asë gjaj evropiane nuk kanë në vete. Ata luajtë në rol që edhe kryeministri i Kosovës, pra bashkimi evropian, në mënyrë të veçantë të Gjermania, që edhe kryeministri i Kosovës të jetë ky që është, i cili po ashtu ka një jetë shkrim problematik dhe të papranueshëm për demokracinë të mund. Ndërkaq, e tashti këta do përcaktojnë se si do bëhen ato bisedime dhe çka do bëhet në ato bisedime. Ata më në fund bëhen që në ato bisedime dhe të nënshkruen ato dy marrëveshje të për papranueshme për Kosovën. Marrëveshjet në fakt e nisën luftën mes pozitës dhe opozitës. Po e nisën marrëveshjet. E kuptueshme pse e nisën ato marrëveshje. Jo marrëveshje të rënda, të papranueshme, të padëshrueshme, në asnjë mënyrë të papranueshme, cenuese për Kosovën të sotmen, po më them për të ardhmen më shumë se sa për të sotmen. Ju jeni me origjinë nga Mali i Zi, nga shqiptarët e Malit të Zi. Njëra prej marrëveshje prek pikërisht vendin ku ju keni lindur. Po. Përveç se si qytetar i Kosovës, si shqiptari, si shqiptar, jeni edhe qytetar i lindur në atë vend. Ju si e ndjeni këtë marrëveshje? Po, tashti. Si e gjykoni? Unë atë rrug që kalon në prat kufi, e kom kaluar edhe në këmë, si në gjanë si shkollës, mesme dhe si studente, prej peje dheri në vendlindjen time, që ka në 7-60 sa kilometra në këmbë, e kom kaluar Dimrit dhe Verës dhe njohat teritor. Edhe këtë teritorin tani të kullat, e kom kaluar jo në këmbë, po me automjetës, si të dhe me veturë, dhe njohë mirë atë teritor. Merë një mend tani, kufiri që unë e dije, njohë, kufiri, i gjithmonëshëm aty ka qenë kufiri bjeshkës, kufiri natyrore, i caktuar pas luftave balkanike, si themone. Mala Zest kanë jetuar në atë tonë të majes, kurse shqiptarë të rrugova në këtë anën tjetër. Tashti kufini si pas kësaj marveshës për demarkacionin Kosovë-Mali i Zi, ka zbritur disa kilometra, 5-6 kilometra poshtë në anën e rrugovës. Tashti Mali i Zi, jo se dërshfrizoj pyjet, i ka shfrizuar pyjet, po dëgjoj shumë,
por të kontrolloj edhe burimet e lumenjve, burimet e lumejve, për nga merë ujën, të themi peja, e kupton, e shikoni. Tashti, këta që nënshkruan këtë mërveshje, thonë, i kanë ra, janë penduar, natyrisht, e kanë parë problemin, ka dolë tani edhe një libër për ata kufi, e kanë botuar, shkruar punimet të ati libër, disa ekspert tanë. Tash thonë se një komision ndërkombëtar do shikoj ato punë tash, po kur e nënshkruan këta, nuk e lypen atë komision ndërkombëtar, e nënshkruan, pa menduar, hej, shpejt e shpejt. E shikoni. Dhe, ajo marrëveshje, pos, të këqijave të tjera, është edhe një marrëveshje që në pikpamje gjeostrategjike që nën Kosovën. Mali i Zi ishte maja në atë anë, bide larg në atë anë. Edhe katunët ishin, fshatrat ishin larg të Mali i Zi, larg majës, ku ishte kufiri. E tashti, 5-6 kilometra në pjesën e Kosovës, në anën poshtë, ata do kenë një pozitë gjeostrategjike te përcenuse për Kosovën. Historia nuk është, historia sot me historia në rëndë, gjithë shka ndodhë në histori. Histori. Dhe me atë marveshje, Kosova i fali një pozicion gjeostrategjik shumë të cenuës, rëndus, kërcenuës për Kosovën, Mali të Zi. E Mali Zi, mos të harrojmë, në shquajtur për i Sërbisë, sporta sërbe. Dhe mund tjetë se ajo, përparësi që ju ka dhenë Mali të Zi, nesër mund tjetë përparësi e Sërbisë. E shikoni. Që bënë këta? Kosova ka njerë që i dinë të punë. Ka etnografe, ka etnologe, ka historiane. Profesor, kush firmos? Ata që nuk i dinë këto punë? Sepse është shteti që firmos. Sigurisht i kanë firmos letë, pa menduar fare. Si mund të bësh ti të firmosish marveshit të tila, si është kjo marveshja për bashkësinë e komunave sërbe, dhe ajo për demarkacionin, pa u konsultu njeri, me njeri, pa dëgjuar deputet të kuvenit, më në fund, pa organizuar edhe një referendum. Si mund të vesh atë letë? Nuk është problemi vetëm se e nënshkruan. Problemi është se e nënshkruan pa pyetur asken, për një dekik, si thotë populli. E ma, është e mundshme kjo? Dhe tashti këto dy marveshje, pos opozita që hyrin e protestat vazhdushme, edhe në gjitha ato që i beri, për mes cilave i shprej mos pajtimet e saj, u dekleru edhe gjitha kata kushtetuse, me një formulim, si të themu, jo bashkësi do duhej, por tha, këto dy marveshje janë kundërshtim me frymën e kushtetutës, gjukata kushtetutare, pra fryme e kushtetutës e bojnë të gjithë paragrafet, a është ashtu, është kundështim. Do me thonë ato dy marveshje, si do mas kjo për bashkësinë e komunave, për këte kishte fjallin, është marveshje kundështim me frymin e kushtetutës, do me thonë nuk vlenë. Dhe këta e pranunë se me atë marveshje, si masasoj marveshje, zdo bëndë komunat sërbe, por do bëndë marveshje tjetër, do bëndë statut tjetër, po thonë. E pranun gabimin, po mirë, delë se kini shkelur kushtetut në Kosovës. Ka kjo një përgjësi, ka kjo një ndëshkushmëri, e nënkupto kjo një kultur ndëshkushmërije, e nënkupton. Kuje, pse se pranun atë ndëshkushmëri? Pse nuk e bënë ata që do të bënte gjdo kryeministër me ekipin e ti në këtë botë demokratike? Pse se tërheqë? E para. Dhe dyta, pse kuvendi? Pse kuvendi nuk i shkarkon? Dhe do një t'ju kalzojnë pse kuvendi nuk i shkarkon? Se kuvendi i Kosovës është kuvend që nuk kryen rolin e ti së dhe duhej. Kuvendi i Kosovës në të vërtet është delegitimizuar. Delegitimizuar. Dhe është marginalizuar prej qeverisë. Ne edhe në këto protokolle marginalizohet këj kuvend. Kuvendi pas kryetarit vjen me një të shtetit me njëherë në protokolle është kuvendi. Ashtë ashtu se organi ligjvenës. E mande vjen qeveria. Këtu para gjithve edhe para kryetarës se shtetit japin qeverin. Se qeveria edhe e futi kuvendin të Kosovës në të riprovimin për gjykatën e veçantë.
Tashti, kuvendi si marginalizuar ashtu dhe i delegitimuar praktikisht, nuk mund të kryj rolin e ti si duhet. Dhe me qenë se kuvendi s'mun e kryj në rolin e ti si duhet, atëre edhe zgjelsit e deputetve janë të shperfilur. Pse, çka po ndodhë kjo? Këte e beri qeveria. Por po ndodhë edhe diçka tjetër. Po forcohet një sektor tjetër, i quajtur sektori i shoqërisë civile. Këto tash të quajtur të organizata jo qeveritare dhe mediat që i shërben qeverisë, të kontrolura prej qeverisë, apo të blera, si të themi, realiteti, për kushtimi tyre prej qeverisë. Dhe ato, bëhet strategia politike e krijimit të shtyllës katërt të pushtetit. Shtylla e katërt, këto do po bëhen shtylla e katërt e pushtetit. Media, e keni pa, media me këto organizatë. Media kosovarës duke shërbyer pushtetit? Absolutisht, pe keni pa që bëhen RTK-ja, se keni pa ju, në aty që seksionin regullisht. Nuk e shojmë regullisht, kjo është e keqja në Shqipëri, shojmë pak. Ajo këndon këngën e qeverisë, me gjitha të këqijat e qeverisë. Jo, neve na duket normale, nga që TVSH-a këtë ka bërë gjithmonë. Po e ka bërë gjithmonë. Ndërsa RTK-ja, jo, vazhdo duket. Tash ti e bën. Tash ti e bën shumë përkushtueshëm, e bëjnë edhe të tjera televizione, edhe disa të tjera. Mund të jetë një përjashtim deri diku, një përjashtim në disa pikpamje, është KTV-ja. Por të tjerat e bëjnë këtë punë, e bëjnë portalet, e bëjnë shumë gazetar. Një numri gazetarëve janë bërë persona me cilë qeveria përndjek njerëzit, fyjnë njerëzit, hudhë balt, për balt ftyrat e njerëzve, pa ngurim fare. Dhe themunë në Kosovë, nga dalë, krijohet shtylla e katërt e pushtetit. E kini po, s'dëgjoni, nuk dëgjoni sindikatat. Kur dëgjoni s'përfaqësojnë në Kosovë, duhet të mbrojnë interesat e punëtorëve, është ashtu. Ska, kur të farë roli s'kryjnë sindikatat në Kosovë, se janë këta, që i kemi 90 ditë në televizionin. Analistët. Pa, analistët, ashtu qëjturit analistët. Dhe më thënë, ne solëm së mundjen këtu. Absolutisht. Gjoja përfaqësojnë sektorin e shoqërisë civile, e kryen, objektivisht, kryen punën të e qeveri, e regjimit. Qëfar e në analistët si pas jush në fakt? Aty ka djemë të përgaditur, më themune. Ka disa djemë të përgaditur, po numri më i madhë janë të përgaditur. Mund të, sa janë të shkolluar, nuk e di, po të pa përgaditur. Edhe të ashtit i përsërisin të njëjta gjëra. Po, ka disa djemë që mund të quhen pak a shumë të përgaditur, edhe mund të themi se ndjenjë një përgjësi për ato që thonë. Jo, do doja t'ja më shumë, çfarë ndodh kur një vënd, në Tiranë apo në Prishtinë, shef për ditë në ekran analistët edhe jo njerëzit e artit, njerëzit e kulturës, të shkencës? Jo, njerëzit e artit, të kulturës, të shkencës, të letërsisë, janë shpërfillur plotësisht, janë menjanuar. Une, para do ditësh, lexova një pjesë një librit me titullin Intelektual të fundit. Ky është të quajtur i neoliberalizëm. Do të prodhoj konsumues. Nuk do të prodhoj me koka që mendojnë vetë, që kanë njerëz që kanë kokat për të menuar pa mbarur. Sepse kokat e pavarura janë shpesh disidente. Koka disidentësh nuk i duan këta. Nuk i duan. Në botën shqiptare sot përjetojmë një shpërfillje të pambajtur men të intelektualve, të atyre që kanë kokën për të menduar vetë. No, prej mesjetës intelektuali quhet koka e popullit. Këtë kokë të popullit sot e kanë hudhur, e kanë braktisur ata që i tutën kësaj koke, sepse mendonë se ja u shetë zezat, ja u shetë prishësit që i bëjnë. Shikoni? Dhe këta tashtë janë zëmënsuar për i këtyre, tashtë të quajtorëve analiste, edhe për i këtyre portableve, si të themë. Portaleve. Kjo bëri që si këtu ju edhe andej në Shqipëri, të vendosen gjëra kështu duke parë nga mëhalla, dhe ju duke parë gjithë botën. Po, jo, duke parë nga sokaku i mëhallës. E sokaku i mëhallës, e ka horizontin shumë të ngushtë, shëhë vetëm pak, shumë pak, shëhë vetëm leverdit tua, nuk shëhë gjë me tepër. Edhe kështu po shikohen punë tani këtu. Leverdit, atyre që janë në pushtet,
atyre që i kanë bërë partit, firma, firma për livërditje e veta, aftësia, merita, talenti, zotësia, dia, shtënimojnë, asgjë. Asgjë shtënimojnë. Bile, si të themun, janë të skajume. Ekzistot droja për e tyre, për ande im lidhen mediokritetet dhe im lidhen servilet, poltronet, që shërbejnë pa menduar fare. Kjo është arsye pse shqiptarët, më shumë se nga varfëria, zbrazin atë dheun, sepse nuk kanë besim tek vlera, tek mundësia që t'i jepet kur t'i vlen. Kjo është arsye pse ne ikim, pse ju ikni? Po sigurisht, sigurisht. Ka mendja, mendjet, mund t'jetë se jo vetëm të ne, po ikin për e dheu të vetë. Nuk kanë perspektivë, nuk kanë shpresë. E shohin se dia, aftësia, talenti, si uniman, prandaj shkojnë për të lypë kushte për jetë, për egzistencë, tjetër ku. Fatkesisht, kjo ka me ndodhë, ka me zgjatur, deri sa të zgjas kjo klasë politike në pushtet, e cila e ka pru, e ka sjellë këtë gjendje.